Dritan Recepi, një nga një njerëzit më të kërkuar në Shqipëri dhe Itali është arestuar në Turqi. Në deklaratën për media thuhet se ai kishte hyrë në vend nga aeroporti i Stambollit me pasaportë kolumbiane të regjistruar në emrin e Benjamin Omar Perez Garcia. I shtrirë për tokë gjatë arestimit, bosit të drogës ju gjetën edhe shuma eurosh dhe bijuteri floriri dhe ora të Madi në pamje duket edhe pistoleta me karikatorin e mbushur. I njohur si bosi drogës në Shqipëri është dënuar në munges me 25 vite burg për vrasin e dy polizve. Arben Keqe e Durim Kasmi, në gjare kjo ndodur në vitin 1998 në Fushkruj. Gjatetimeve rezulton sa i është larguar nga Shqipëria në fund të vitit 2013 -20 me një pasaport falsifikuar. Emri ti është përmendur edhe në dosin për vrasin e Jani Prengës, ku konsiderohë si porositës i ekzekutimit pas konfliktit për njësasi droge. Edhe në Italia është dënuar me 20 vite burg. Në Firenze, a i kërkoj të shkurtuar, Akuza ndaj tirë ndonë për trafik droge duke përdorur kompanim Bello të registruar në Ekuador. Lëndë narkotike transporton të nga Amerika Jugut, ndret Italis, e rajonit të Toskanës, për mes një reti trafikantës në të gjithë botën. Vetë vula në pakut e drogës me emrin Bello si pasetimeve që njësë në vitin 2015, përdore si garanci për cilësine lëndës narkotike. Dosja ndajti, unë byllë në vitin 2020, ndërsa u sekuestruan 5 milione gjusë me euro e rreth 4 ton kokain. Përfitimi i klanit shqiptar ishte i barazblefshëm me 50% të sasisë që shkonte në destinacion. Maria Bello kishte degëzime të shumta në vendet si Holandë, Ekuador, Austri, Zvicër, Francë, Norvegji, Turqi, Gjermani, Belgjik dhe me një kapital të madh financiar në dispozicion. Antarët e këtij grupi kriminal përdorin platformat Sky dhe Engro Chat për komunikimin mes tyre.